Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë shikuesit nga Unë Handicap Gju, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi ditës dhe ju. Si çdo ditë edhe mëngjesin e kësaj të premte për datën 27 qershor të vitit 2025, bashku do të qëndrojmë me programin e mëngjesit. Për që nga ky moment deri rreth orës 9 do të shohim titujrësor të gazetave. Do ndalemi tek lëvizja autonomijeve me interes patjetër edhe komunikimi së bashku për temën e ditës e jo vetëm. Se përket temës ditës, kemi zgjedhur fakt të diskutojmë për përdorimin e monopatinave, monopateve apo edhe mjetet tjera të transportit paga shumë, le të themi personal, referuar dhe nga një aksident që ka ndodhur pak ditë më parë këtu në kryeqytet. Përdorimi i monopatinave me të vërtetë është një rrezik shumë i madh për aksidente, sipas duhet ndalohen apo jo dhe duhet vendosen rregulla strikte apo jo, sepse me të vërtetë është një mjet transporti më shumë për personal apo vetjak që mund të mbaroj punë më shpejt dhe le të themi me më pak kosto se të tjerët, por është shumë i rrezikshëm. Mirë, nisim pasqyrën e shtypit me gazetën Panorama dhe së pari do të ndalemi me zhvillimin kryesor, krye artikullin e kemi në këtë momente në ekran dhe shohim me detaje pra pavarësia e Amerikës, festa në Tiranë. Shtetet Bashkuara të Amerikës, jemi me fat të kemi aleat si Shqipëria. Pra festa në Tiranë, SBA deklarojnë apo bëjnë me dije se jemi me fat të kemi aleat si Shqipëria. Marrëdhëniet në një mbrëmje festive që bashkoi dje personalitete të larta të politikës shqiptare, trupin diplomatik dhe përfaqësues të botës së biznesit, ambasada amerikane organizoi ceremoninë e 249 vjetorit pavarësisë së SBA-ve në moton e qëndrueshmërisë, bashkëpunimit dhe vlerave të përbashkëta. Na imagjinojeni gati 250 vite pavarësi SBA-t. E ngarkuara me punë e SBA-ve në Tiranë, Nancy Van Horn, duke nënvizuar rëndësinë e marrëdhënieve dypalëshe, deklaroi se ju nuk jeni vetëm partner, por edhe miq. Amerika është me fat që ka një aleat si Shqipëria. Duke cituar presidentin Donald Trump në një fjalim të fundit në Washington, Van Horn tha: "Liria mori mburojnë e saj dhe pavarësia mori shpatën e saj." Lexoni më tepër në faqen 2 në brendësi. Futeni në rend dite, PD sherr me PS-n për avokatin e popullit, shtyrje e votimit prej një viti. Berisha, kandidatura e Ndrejgjonit plotson çdo kriter ta votojmë, reagon edhe ministri Tauland Balla. Në foto është një moment nga zhvillimi i seancës plenare dhe ditën e djeshme pra është seanca e plenarit, mos gaboj di ishte e parafundit për këtë sesion apo edhe për këtë legjislaturë. Qendrat e emigrantëve refuzoi 3 kryeministra britanik, por pse pranon Melonin? Rama ka deklaruar: "Kur Italia na kërkon diçka, themi po dhe pikë." Kryeministri flet për The Guardian, një nga mediat prestigjioze britanike. Antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, momenti i duhur për të kaluar pishtarin. Në foto janë kryeministri Rama, ajo Italisë Giorgia Meloni dhe ai i Mbretërisë Bashkuar Keir Starmer. Po ka dhe diçka, nëse le të themi mund të bëjmë interpretim vogël, ka deklaruar kryeministri në këtë intervistë se antarësimi i Shqipërisë në BE-sh, momenti i duhur për të kaluar pishtarin, pra duke paralajmëruar në një farë mënyre që të mos jetë më kryeministër dhe t'ia kalojë dikujt tjetër, por është edhe ideja që kur do t'integrohet Shqipëria në BE. Eci mëtej, argumentet kërkoj zbutje të masës, GKK-ja e lë në burg debatet e Ilir Metës me prokurorët, pra ish presidentit të Republikës. Zbardhet vendimi mbi 30.000 përfitues ish ndërmarrjet ku do të njihen vitet e punës. Veprimi i Gjeçovit e lënë në mëshirë të fatit, ç'ndodhi me kambanën e Skënderbeut më 1901. Vjojmë rubrikën Histori dosier, pyetja e Stalinit për Hoxhën më 1949. Të garantohet prona private dhe iniciativa e lirë, dënimi që mori Malëshova nga Enveri. Ai që shkruan apo që sjell këtë material për rubrikën Histori dosier është Skifter Kolliçi dhe më tepër lexoni në faqet 16-17. Opinionet e ditës do të kemë mundësi që të shohim së fundmi. Nga Gëzim Tushi mund të lexoni Shoqëria dhe norma e individualizmit dhe nga Fatos Çoçoli, faleminderit presidenti Trump. Janë dy opinione për çështjet të ditës. Opinioni nga Fatos Çoçoli pra
ka të bëjë me luftën 12 ditore mes Izraelit dhe Iranit, dhe besoj sheh aspektin ekonomik të pasojave që mund kishte, dhe opinionin nga zoti Gëzim Tushi, sociolog mjeshtër i madh në lidhje me të se çfarë ndodh në shoqërinë tonë në përditshmëri. Këto ishin gjitha zhvillimet dhe materialet e gazetës Panorama. Zhvendosemi me gazetën Tema, është e radhës. Në foton kryesore janë drejtuesit e Partisë Demokratike, absolutisht duke parë në foto, pra janë Sali Berisha, Agron Gjekmarka edhe Gazmend Bardhi. Por shohim edhe shkrimin që shoqëron. Berisha Bardhi, debati që po e shmangin me shumë kujdes, por deri kur? Pra edhe njërë Berisha Bardhi, debati që po e shmangin me shumë kujdes, por deri kur? Lexoni më tepër në faqen 5 më shumë detaje, pra patjetër për të kuptuar konkretisht edhe këtë zhvillim. Adriana Kalaja akuzën ndaj Partisë Demokratike si do të rrëzoni regjimin ju që merrni lejë ndërtimi nga Rama. PD-ja kandidoi njerëz që i quajtën lum e vrasës, tani ju pafshi hajrin. Adriana Kalaja vjon replikat e forta me demokratët. Ngrije kokën, e mban mend çfarë i ke thënë Ilir Metos, Tauland Balla përplaset ashpër me Sali Berishën në kuvend. Ministri Tauland Balla është përplasur me kreun e PD Sali Berisha në kuvend, teksa shpresë e opozita është fati i madh për Partinë Socialiste, por fati i zi për Shqipërinë. Pra, edhe njerë Balla ka thënë që kjo opozitë është fati i madh për PS-n, ndoshta me idenë se fiton zgjedhjet, por fati i zi për Shqipërinë. E thënë edhe nga një antari i Partisë Socialiste. Rubrika Histori Dosier, dëshmia e rrallë e Uran Kalakulës që vuajti 22 vite burg. Në qelinë e degës së Durrësit mësollën arshi të nga Armeni i Vlorës, kushëriri i Aranit Çelës, 1000 birucash, por edhe maniako-seksual pasi ai, në faqet 10-11 është rubrika Histori Dosier, pra si zakonisht si çdo ditë në këtë të përditshme. Si mëtej, Ilir Meta shet Monika Kryemadhin për të shpëtuar veten. Antena brenda familjes, rubrika e përditshme muli po humb durimin me Ali Mehmetin. Kampet për emigrantët, Edi Rama deklaron ja pse u thash jo britanikëve. Opinionet e ditës me Robazë shkruan. Emërimi i papritur i drejtuesit të PD-s në Sara Mile që ka moshën e vjedhjes së votave nga gjyq Saliu. Besoj do t'i ndajmë emërimi i papritur i drejtuesit të PD-s në kadastrën e Vlorës, besoj do t'jetë, nëse janë për çështje të aktualitetit, zoti Dero Memaj, dhe Sara Mile ka moshën e vjedhjes së votave nga gjyq Saliu. Po do të kemë mundësi ta shohim pak më vonë pjesën tjetër të programit më konkretisht edhe e kuptoj më mirë. Nga Kristaj Xharo mund lexoni samiti i Hagës kur Trump zgjoi NATO-n dhe Frok Çupi shkruan kur ka luftë s'ka vend për tjetër. Këto ishin gjitha zhvillimet edhe për gazetën Tema. Zhvendosemi me gazetën Dita. Edhe në gazetën Dita të shohim numrin e kësaj të premte, je shqiptar apo kosovar. Është një material që vjen nga profesor Marenglen Kasmi, historian, por shumë pak më konkretisht edhe mënyrën se si e trajton. Pra edhe njërë shqiptar apo kosovar. Kufit e identitetit, shqiptarët e Kosovës dhe narrativa e kombit kosovar. Mbi debatin nëse termat Kosovë, kosovar apo komb kosovar janë thjesht shprehje e një përkatësie gjeografike apo përfaqësojnë një projekt të ri identiteti, i cili mund të ndajë shqiptarët e Kosovës nga trungu kombëtar. Okej, është një debat, ka lindur, ky është, le të themi, mënyra si e lexon profesor Marenglen Kasmi, ndoshta edhe për çfarë bëhet diçka e tillë, Kosovë, kosovar, komb kosovar, por absolutisht nuk dim të shohim se çfarë do ndodh, por janë shqiptarët Kosovës, edhe Kosova është territor shqiptar, territor që banohet nga shqiptar. Mirë, shohim të tjera zhvillime, duke ndalur në pjesën e sipërme, sepse aty kemi zhvendosur edhe gazetën. Një fëmijë që ka lindur në vitin kur Sali Berisha ka shkatruar zgjedhjet në Shqipëri. Dhe tani në vend të duelit Zeqin e Gazi, në kuvend do të kemi duetin Sara Mile, gjyshi Saliu,
njëri që ka lindur për t'i prishur zgjedhjet në këtë vend dhe tjetra që ka lindur kur ai nisi t'i prish zgjedhjet. Tepër lexoni në faqen 5, mendoj që kuptuam dhe pak më parë është opinioni apo qëndrimi nga Merobazi, që ishte nga gazetën Tema, pasqyrohet dhe në dita. Analiza, turizmi, një nga dy pikat më të cënueshme të Ballkanit nga kriza në lindjen e mesme. Pse pasojat ekonomike për vendet e rajonit ton nga konflikti Iran-Izrael janë indirekte. Në brendësi intervista The Guardian, Rama zbulon kur do të largohet nga politika. Ajo që përmendëm pak më parë edhe në gazetën Panorama. Lexonim tepër në brendësi, por ka thënë në momentin kur bëhet integrimi i Shqipërisë, ndoshta ka thënë kryeministri Rama aktuali që është momenti dur për të pasuar apo për të lënë pishtarin. Fundosja e euros, pse Banka e Shqipërisë tërhoqi miliona euro nga tregu. Llogaritja, 1.3 miliard euro për armë, sa do i rëndoj Shqipërisë vendimi NATO-s për 5% të prodhimit të brendshëm bruto për mbrojtjen. Dy janë opsionet, e para, duke rritur borxhin dhe dyta duke shkurtuar shpenzimet. Pra ku do të gjendet ajo diferenca nga 2 në 5% për shpenzime për mbrojtjen. Krijimi i ADN-s, projekti me ADN-n që tremb shkencëtarët. Rubrika shëndetit, vaj u lirit lidhja me tensionin e lartë. Ushtarakët, u thahet lëkura, jeta e pazakonte e pilotëve brenda avionëve që bombarduan Iranin. Çdo B2 kushton rreth $2 miliard dhe 21 bombardues të tillë janë ndërtuar deri më tani. Pra $2 miliard, 21 janë deri më tani, B2 ata avionë pra që bombarduan Iranin. Opinion, një rast nga Ballkani, mbi rehabilitimin e nazizmit dhe figurave të lidhura me të sot në Europë. Një vendim i gjykatës slovene, balta e turpshme në media mbi lançin shqiptar dhe harresa e tyre pak veteranëve që kanë mbetur, po dëshmojnë që historia e vërtet nuk na ka mësuar asgjë dhe se përsëritja e saj nuk duket të jetë shumë larg. Më tepër lexoni në faqen 7. Përfunduam edhe gazetën Dita, zhvendosemi në Telegraf, më pas do të jemi edhe në Panorama Sport. Në gazetën Telegraf sot, siç do të premte, kemi dhe suplementin Pena Shqiptare me zhvillimet letrare kulturore, por derisa të mbrim atje, shohim së pari kryer artikullin për zhvillimin kryesor. Ligji i ri, shkrihen inspektoratet, krijohet inspektorati i përgjithshëm për kontroll total. Ligji i ri për inspektimet ka hyrë në fuqi në 20 qershor të vitit 2025. Sipas këtij ligji, një sër institucionesh duke përfshirë AKU-n, bujqësinë, mbikëqyrjen e arkiveve, sigurinë dhe shëndetin në punë, arsimi parauniversitar, turizmi, mbikëqyrjes së tregut, trashëgimia kulturore, tokës, mbikëqyrjes së mjedisit dhe territorit, do të jenë pjesë e superstrukturës së inspektoratit të përgjithshëm për kontroll total. Efektet financiare për në punë si transferimet, afatet e përfundimit të marrëdhënieve të punësimit dhe njoftimi. Më tepër lexoni faqen 6 për çfarë bën fjalë konkretisht ky ligj i ri. Opozita shqiptare, Berisha për median amerikane, Republika e Sorosit na ka kthyer në monizëm. Strasburgu do zbërthej drejtësinë me regji. Zgjedhjet që gllabruan miliardat, Celibashi 35 tender me vlerë 23 miliard lek, por nuk kemi akoma rezultat. Vetëm posta për jashtë vendit kushtoi 10 miliard lek. Frank Shkreli, ish drejtori VOS për Euroazin, ambasadori amerikan që ka dhënë dorëheqjen për të shpëtuar Shqipërinë, e dua kombin shqiptar siç dua Amerikën. Partia Socialiste, Rama për The Guardian, për skemën britanike të kthimit e emigrantëve, kam qenë i qartë që kur Boris Johnson dhe Rishi Sunak ma kërkuan gjithmonë kam thënë jo. Andi Seferi, Bashkiet Tiranës, vlerësoi edicionin e 8 me SDO në fokus. Tirana Foto Festival 2025 ishte mahnitës. Manastir Liu, më shumë instrumente për të mbështetur sportin. Shohim të tjera zhvillime. Aktualitet dhe sociale, 8 muaj pas kthimit në Shqipëri, Prokuroria fle mbi 102 kontejnerët e mbetjeve të rrezikshme në Durrës, duke zvarritur hetimet. Nuk kemi një laborator për testimin e tyre. Gëzim Llojdia, llogaraja, perla midis reve dhe kujtesës.
Mjeku në familje ja 5 këshillat për fëmijët gjatë stinës së nxehtë për të mos u sëmurur, kura për diabetin dhe syt, ndrydhja e kaviljes, terapia dhe pse nuk duhet përdorur fasho. Dosier, intervista me shkrimtarin Ismail Kadare dhe në vitin 2022. Politikanët heqin dorë nga rendja pas pushtetit. Pra, politikanët heqin dorë nga rendja pas pushtetit. Nuk është vetëm Shqipëria, por edhe shumë shtete të tjera që kanë rënë në baltë dhe janë ngritur sërish. Unë kam besim se Shqipëria, duke qenë në Europë, do të bëhet pa mbetur kurrë servile e saj. Kritikat për partitë politike shqiptare, qeverisjet e gjata, pse janë pro gjithë përfshirjes dhe Kosova. Opinionet e ditës përpara se të kalojmë tek suplementi pena shqiptare nga profesor Afrim Karasniqi, mund të lexoni, qeveri me disa ministra teknik dhe Hyçmet Zane shkruan gjenocidi i shovinistëve grek ndaj grave të Çamërisë. Së fundmi pena shqiptare e shohim në këto momente me detaje. Nga Sali Bashota mund të lexoni Lulzim Tafa dhe Teatri Pari Poezisë. Ben Blushi shkruan takimi me Qosen dhe Bashkimi Kosovë-Shqipëri. Zia Qela, asnjëherë në librari, 12 herë në pizzeri. Drejtoroa Golli, i përndjekur i dashurisë, Fatos Arapi, ti do të më dashurosh patjetër. Lazgush Poradeci, Ves dashurie, Mimoza Ahmeti, Shpirt i ëmbël. Timo Floko, Treni Imaginar, Vaso Papaj, Kapriço Vere në Dhërmi. Martin Cukalla, Kërkojnë paq dhe buk. Kastriot Malo, Beson. Viron Kona, Lule Shitësi, Lagjeson. Bledi Ylli, më braktis shumë herë nxituar. Ismail Kadare, Mall. Xhevair Spahiu, të jesh me ty. Agim Bajrami, Sinopse, Ylli Meqe, Babe Bir, Elpiola Luka, në rrugën me Blir dhe nga Bledar Koçi mund të lexoni syve të saj. Nga faqja 12 deri në faqen 21 është suplementi pena shqiptare nga Gazetën Telegraf, lëm pas dhe këtë të përditshme edhe së fundmi, por jo pa interes, patjetër shohim Panorama Sport, gjejmë dhe marrim zhvillimet sportive. Në foto janë futbollistët e ekipit kombëtar, pra një nga seancat stërvitore të kombëtares në stadiumin Air Albania dhe shkrimi që shoqëron është ky. Kombëtarja gjysma e titullarëve pa ekip. Mercato, situatë delikate për legionarët, shumica në kërkim të një sistemimi të ri. Votimi mes polemikash ku vendi themelon kasin shqiptar, koment Artan Shyti në shembullin e FSHF-s. Kampionët para Europës, Aleksi dhe Xhemaili karikojnë Gnatian, demat pasqyre e lëvizjeve si ndryshoi Partizani në një vit. Vllaznia Tafili, kalimi i turit si detyrim, Dodaj me i shtrenjti. Deklarata Plori, në Shkodër po lën sportin për kamerier në Ulqin. Bardhe Blu, Tirana, plani për 2 anësor dhe një fantazist. Kuqezin, Tidrizi merr letrat, flamurtari konfirmon 2 afrime në Vlorë. Formula 1, risia nga FIA, zbulohet manuali penalizimeve. Zhvillimet nga futbolli europian ndërkombëtar më mirë të themi, botrori klubeve ka fokusin kryesor. City leksion Juves, por kalojnë edhe italianët. Manchester City për botrorin e klubeve në ndeshjen e fundit në grupe ka mundur Juventusin me rezultatin 5-2 dhe kualifikohet si e para e grupit, edhe Juventus ishte i kualifikuar. Ndërsa gjatorët të mëngjesit sot me orën tonë lokale, nga ora 3 deri në orën 5 mëngjesit me orën tonë këtu në Shqipëri, është mbyllur gjithë faza e grupeve e botrorit klubeve, për ata që le të themi nuk e kanë ndjekur dhe nuk i dinë rezultatet. Reali Madridit ka mundur Salzburgun me rezultatin 3-0. Arabët, ose skuadra nga Arabia Saudite Al Hilal, ka fituar ndaj Pachuca 2-0. Reali i Madridit kualifikohet si vendi i parë në grup, kualifikohen edhe Arabët e Al Hilal. Dhe në turin tjetër do të kemi ndeshjet mes Realit Madridit edhe Juventusit në 1-8 dhe Manchester City do të përballet me Al Hilal. Zikaltrit Interi nuk gabon, poshtë Riverin dhe vazhdon rrugëtimin. Spanjë, gjykata thret Laportën dhe Luis Enriquen. Ishte gjithçka dhe në Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyra e shtypit për ditën e sotme. Numrin e kësaj të premtje për datën 27 qershor të vitit 2025. Kalojmë pak reklama, shumë shkurtimisht disa këshilla biznesi, rikthehemi me njëherë.